Larg imagjinatës se lia e Partisë Demokratike pas protestës të thirrur nga lideri historik dhe ish kryeministri Sali Berisha u kthye në sken krimi. Fortesa e PD-s ishte rrethuar në të katërta anët e saj, protestues dhe policë. Këta të fundit qëndruan në gatishmëri disa metra larg selis blu. FNSH dhe RENEA u pozicionuan në perimetrin mes parlamentit dhe Akademisë së Shkencave, rrugë që të çojnë drejt selisë së PD-s. Aty që ndronte e parkuar edhe makina e Lulzim Bashës, Garda e Republikës kishte bërë gati një plan për evakuimin e tij, në rast se do të ishte nevojshme, duke përdorur një rrugë të sigurt kalimi mes PD-s dhe parlamentit. Rreth 60 minuta pas tentativave të protestuesve për të deportuar në zyrën e kreut aktual të PD-s, Lulzim Basha, së bashku me deputetët e tij, kërkuan ndihmën e policisë për të mbrojtur nga demokratët e tjerë protestues, me argumentin se u rrezikohej jeta. Shtëllungat e gazit lociellës dhe botet me ujë të hedhura nga policia shpërndan protestuesit. Ndërhyrja e bluve u bë në pjesën e pasme ku ishin pozicionuar më herët policia, në pritje të sinjalit të Lulzim Bashës, sipas drejtorit të policisë së Tiranës. Nga brenda selisë Partisë Demokratike erdhi njoftimi që rrezikohet jeta, ne vlerësuam që rrezikohet jeta. Vepruam të ndërhyjmë dhe të shpëndajmë protestuesit për të shmangur aktet e dhunshme dhe siguruar jetën e qytetarëve. Selis ju vendos shiriti i verdh, për disa orë me radh, grupi hetimor mblodhi provat në vendngjarje, shenja gishtash, serverin e kamerave të sigurisë, si dhe çdo provë që do të identifikoj protestuesit që shkaktuan dhunë. Hetime do të kryesohen nga Kryeprokuroria e Tiranës Elisabeta Imeraj dhe prokurori Elio Mazereku. Por në një kohë që hetuesit mblidhnin provat, sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi i kërkon të policisë të lejonte media të filmonin brenda selis. Ky veprim nuk u pranua prej tyre, për aq kohë sa e konsideruan sken krimi. Ju lutem, hapni rrugën për përvajtës të medias bilë të qikojnë krimin e shënduar pa precedent që nga kryer Sali Berisha në godinën e demokratëve, duke rrezikuar jetën e mira demokratëve që ishin brenda godinës së selisë qendrore të Partisë Demokratike. Nga përplasjet dhe sendet e forta, disa protestues u lënduan, dy prej tyre u dërguan në spital. Mbi 30 protestues u shoqëruan në polici, si persona që kryen akte dhune e shkatërim prone. 8 prej tyre janë mbështetës të Bashës e ndodheshin brenda selisë së PD-s. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.